Shqipëria është në krizë për mësues dhe ky është një fakt. Dega e mësuesisë është një nga degët e shpallura prioritet kombëtar, si edhe pati një ulje të mesatares për pranimin e studentëve. Së fundi, Ministria e Arsimit, duke parë që interesi ndaj kësaj dege është minimal, ka firmosur një urdhër të ri pranimi. Fëmijët e shqiptarëve do t'i edukojnë edhe ata të cilët nuk kanë mbaruar për mësuesi, por për një degë të ngjashme me lëndën mësimore që mund të ofrojnë. Të diplomuarit në një degë studimi si ekonomi, arte, gjuhësi apo përkthim, do të kenë mundësi të ushtrojnë dhe profesionin e mësuesit. Profesionin e mësuesit mund ta ushtrojnë edhe të diplomuarit në fusha të ndryshme, pasi të kenë kryer formimin e nevojshëm pedagogjik pranë universiteteve përkatëse, tha Kushi. Prej vitesh në shkollat nëntëvjeçare dhe të mesme të vendit, lëndë si ekonomi, informatik, filozofi apo teknologji jepen nga mësues të profileve të tjera, të cilëve ju mungon dhe formimi i nevojshëm pedagogjik.